hytbeve që kanë dëbojnë me jetën e pejgamberit ton Muhammedit a.s. Allahu te baraka wa ta'ala në Kur'anin famlart në surën Enbiya ajetin 107 për Muhammedin a.s. thot wa ma arsallaka illa rahmeten lil alamin, ne o Muhammed ty të kemi dërgu mëshirë për mbar botrat. Të ndruan vëzër, sot kam zgjedh që së bashku të mendojmë rreth një ngjarje që i ka ndodhur pejgamberit alayhis salam me kokën e munafikëve. Koka e gjitha të këshijave, ideatori dhe kreatori i krejt kurthave, shantazheve, të ligave që ja kanë bërë muslimanëve dhe Muhammedit a.s. ka qenë Abdullah ibn Seluli. Kër ju njësë muslimant në betejen e Uhudit, me shku me u balafaqu, me idhujtarët e Mekës në gjysë të rrugës, një të tretën e ushtris e ka bo pishman dhe ju në këthy. Pejgamberi përdo mja falë gjenazën, i ka dalë Hazreti Omeri për para pejgamberi të njësa. Së mujtë e me dëru mu Hazreti Omeri. Haja Rasul Allah, dalë mja falë gjenazën, këti që e ka bo këto, që e ka bo këto, që e ka bo këto. نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فلنرويم الله فوشي بلوت أيشتي بتمي تليشت مريتور پر فلندريمت لفدات ذا أذوريمت تونا تسلت أتي أدريتويم. كركوين برويتين الله تبريت ليغا وتشبيرت تون. E kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej cytëve të shejtanit të mallkuar. Salavat dhe selama i dërgojmë më të dashurit ton, zotërisë së njerëzimit, vulës së pejgamberisë Muhammedit alayhis salam. Të nderuar vëllezër besimtar, kjo gjymo sot është gjymoja e dytë me radhë që kur ka filluar muaji Dhulqa'de, dhe ju e dini më njëherë pas këtij muaji është muaji Dhulhijja, është muaji ku muslimanët nga të katër anët e botës drejtohen drejt Mekës së Bekuar, drejtohen me qëllim që të shkojnë të vizitojnë
Bejtullahun qabën dhe të ekryn obligimin e islamit haqin. E lusim Allahun Dhul Gjelal gjithë atyre që Allahu ju ka mundësu dhe i ka thirë që gjatë këti viti të kryen haqin, Allahu të letësoj dhe të amundësoj që të shkojnë mirë, të kryen haqin ashtu si duhet, Allahu të pranën haqin e tyre dhe të kthehen në vatrat e tyre shëndosh dhe mirë. Dhe neve tjerve, po ashtu Allahu të amundësoj që në vitet që vinë, Allahu të amundësoj që të vizitojmë qabën dhe të kryen haqin, insha Allahu ta'ala. Të ndëruar vëzër, kjo është java e tretë me radhë, ku kemi nisë një seri të hytbeve që kanë të bëjnë me jetën e pejgamberit tonë Muhammedit a.s. Sigurisht se kohëve të fundit të gjithë ne jemi dëshmitar për tendencat, tentativat, përpjekjet e grupeve të caktume, njerëzve të caktum që mundohen me një los, duke shpifur, duke ofenduar figurën dhe autoritetin e Muhammedit a.s. Kjo neve në bën që ne t'jemi ende matë vedishëm dhe matë përgjegjshëm përbal obligimit ton që e kemi ndaj zotris ton, ndaj më të dashurit ton Muhammedit a.s. Nga se dashuria jon për Muhammedin a.s. pasimi dhe respektimi i urdhrave dhe porosive të ti është detyrim i imanit, është detyrim që del nga imani dhe prej farzeve të imanit është respektimi i porosive të ti, pasimi i mësimeve të ti, si dhe dashuria ndaj ti dhe ndihma ndaj porosive dhe sunnetit të ti. Allahu të baraka wa ta'ala në Kur'anin famlart në surën Enbiya jetin 107 për Muhammedin a.s. thot: wa ma arsallaka illa rahmeten lil alamin. Ne o Muhammed, ty të kemi dërgu mëshirë për mbar botrat. Të ndëruar vëzër, ne me mburje, me krenarin maksimale, botrisht deklarojmë se ky ajet është thelbi dhe esenca e tolerancës. Ky ajet është thelbi dhe esenca e paqes. Pastaj pejgamberi a.s. në shumë hadithe transmetohet se ka thënë njëri prej transmetimeve të muslimit: inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan. Allahu nuk më ka dërgu mu malkues. Allahu nuk e ka dërgu Muhammedin a.s. me i malku dhe me i tru njerëzit. Wa innama bu'ithtu rahmatan. Allahu më ka dërgu mëshirë. Të ndruan vëzër, sot kam zgjedh që zbashku të mendojmë rrëth një ngjarje që i ka ndodhë pejgamberit a.s. me kokën e munafikave. Dhe kjo ngjarje ma thot mendja nuk kanë historinë e njerëzimit. Historia e njerëzimit ju e dini bashkë me mua është shumë e madhe. Mija e mija vite. Historia e njerëzimit është shumë e gjerë. Edhe një herë po e deklaroj, ma thot mendja se nuk ka ngjarje në historinë e njerëzimit e ngjajshme sikur kjo ngjarje që keni me e dëgju tani. Koka e munafikave, koka e gjithat këshijave, ideatori dhe kreatori i krejt kurthave, shantajeve, të ligave që ja kanë bo muslimanve dhe Muhammedit a.s. ka qenë Abdullah ibn Seluli. Dhe ju të gjithë keni lexu për dëbamat e ti. Abdullah ibn Seluli nuk e ka ndalë propagandën e ti dhe luftën e ti kundër Muhammedit a.s. në Medine dhe kundër muslimanve deri në vdekje. Abdullah ibn Seluli, më lejoni që ju përmendi 3-4 poshtërsi të këti kreut të munafikave. Është ideatori dhe shpifësi më i madhi që ka kontribu mas shumëti në shpifjen kur është prek
nderi në shtëpinë e pejgamberit kur është akuzu Aisha radiallahu anha për nderin e saj. Ky ka qenë ideatori dhe kreatori i kësaj shpifje. Dhe ju e dini, Allahu ka zbrit ajete nga qielli, nga arshi, të cilat janë të regjistruara që të pastrohet nderi dhe ndershmëria Aishës radiallahu anha. Abdullah ibn Seluli, kur u nis ushtria e muslimanve, kur u nis muslimant në betejën e Uhudit, me shku me u balafaqu me idhujtarët e Mekës në gjysë të rrugës, një të tretën e ushtrisë e ka bo pishman dhe ju në këthy. Para mendoni, çfarë goditje, çfarë presioni psiqik është, po niset ushtria e muslimanve në krye me Muhammedin a.s. me shku me marë pjesë në betejën e Uhudit, rrugës, ky munafik e ka bind një të tretën e ushtris, afër 300 veta, ju në bo pishmon dhe kanë thonë nuk mundem me luftu. Dezertor. Dhe shumë e shumë të këshia që i ka bo muslimanve dhe Muhammedit a.s. E tani dëgjojnë një ngjarjen. Kur ka vdek koka e munafikave, Abdullah ibn Seluli, djalin e ka pas musliman. Jo vetëm musliman të mirë, po o konë prej shokve matë përkushtum të Muhammedit a.s. Kur i ka vdek baba, o arte Rasulullahi a.s. dhe i ka thonë, ja, Rasulullah më ka dek baba. Po djetë më djali kujna. Edhe Kurani e ka përmend se pejgamberi i ka ditë munafikat kush janë. Allahu i ka tregu. Me gjitha të, me shira e ti, ka bo se aj i ka trajtu munafikat si muslimant. Ani pse ata munafikat në brendin dhe në zemrat atyne e kanë fsheh kufrin dhe urejtjen nda islamit. Tha ja Rasulullah më ka dik baba. Dhe e ti e din kusho baba jem. Dhe ti e din qka ka bo baba jem. Kam ardhe dhe kam një kërkes. A ka mundësi këmishën tonë dhe me nadhuru? E kur ta mbështjelim me qefin babën, me aqit edhe këmishën tonë dhe përmbi qefin, ndoshta kjo do të pranohet si ndërmjetësim të Allahu, do të jetë një form e pastrimit për munafiklokun e ti, të Allahu ndoshta do të aketë më të letë. Pejgamberi e deshi këmishën, edhe ja japi që me e vendosë mbi qefinin e trupit të babës së ti. Tha ja Rasulullah, e kom edhe një kërkes tjetër. Dëgjoni, tani do të bëhet hala ma interesant. Tha ja Rasulullah, a ke mundësi me ardhë me marë pjesën gjenazet e vari ti? Ky kishte për qëllim me shtimi a falë gjenazën pejgamberi. Tha po. Kur erdhë momenti gjenazës, pejgamberi ishte pran varit të ti. Tani erdhë momenti mja falë gjenazën, pejgamberi përdo mja falë gjenazën, i ka dalë Hazreti Omeri për para pejgamberi të lisem. Së mujtë me dëru mu Hazreti Omeri. Tha ja Rasulullah, dalë mja falë gjenazën, këti që e ka bo këto, që e ka bo këto, që e ka bo këto, a i peshtyn pejgamberin, pejgamberi peshtyn ato. Subhanallah, qëfar pamje e rond, kush është ai guximtar që guxon mi andal rrugën Resulullahit alayhis salam. Me i dal para dhe mi anzon pritën Resulullahit, kjo nën kupton se ti po i del para të zgjedhurit të Allahut, të cilin Allahu e ka zgjedh me qen komunikusi i tij në tokë. Ti po i del Allahut për para. Pejgamberi po i thot Hazreti Omerit, "Akhirni ja Umar, shumë rrugën të lutem." Hazreti Omeri peshtin, po i thot zban mi a falë gjenazën këti munafiki. Urejtja, gjeluzia e imanit, ja Rasulullah, sa kemi hek për i këti njeri. Pejgamberi e shtyti dhe dull dhe ja falë gjenazën. Dhe para se mi a falë gjenazën, i tha, inni khujirtu fakhtartu, thot Allahu mu më ka bo, më ka jap mundësin me zgjedh, mi a u falë gjenazën, apo mos mi au falë, si kurse është ajeti 80 në surën Taube, istagfir lehum, au la te istagfir lehum. Allah e kalon të lirë Muhammedin alisam. I ka thonë, nëse dënë ti, kërko falje për ta, për munafikat. Po je i lirë dhe mos me kërku falje. Pejgamberi në këtë rast, i ka japë për parësi me kërku falje për munafikat, nga se ka arë në shprejhje dhe ka dalë në pah. Ana e ti, ajo ana e ti, ajo natyra e ti e me shirë shme.
Wallahi vllazën. Jo pse ne jemi ushtarët e Muhamedit alayhis salam. Jo pse ne jemi ushtarët e Muhamedit alayhis salam. Mirë po, nuk ka historinë në botë, në krejt historinë e njerëzimit, që mundet me pas një shembull që kundërshtari më i madhi i Muhamedit alayhis salam në fund me përfitu. Dhe përfitimit e tij me qenë në ahiret. Dhe pejgamberi alayhis salam krejt këto i ka falë. Ja ka falë gjenazën. Po kur ja ka falë gjenazën, Allahu ja ka zbrit ajetin 84 prej surës Teube. Dhe falja e gjenazës munafikit Abdullah ibn Selulit, që ka qenë koka munafikave, ka qenë momenti i fundit. Dhe prej këti momenti Allahu ja ka ndalu pejgamberit me ajetin 84 ku e ka porosit: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Allahu e porositi pejgamberin, respektivisht erdhi urdhri i ri, u anulua ajeti 80. Pejgamberi deri para këtij ajeti kishte hapësir, ishte dhën mundësia me zgjedh, nëse don mundesh më ofal, nëse don mundesh mos më ofal. Tani erdhi decidiv ajeti dhe urdhri i ri, ti asnjënit prej tyre të cilët vdesin me munafiklok mos ja u fal gjenazën dhe mos qëndro para varëve të tyre. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, nga sa ata e kanë muhu Allahun dhe të dërguarin i tij. Innahum wa matu wa hum fasikun, dhe ata kanë vdek dhe kanë qenë fasika. Vëzër të ndëruar, kjo ngjarje dhe kjo ndodhi historinë islame dhe në personalitetin e Muhamedit alayhis salam neve na bën më humbur, se ata të cilët nuk e njohin Muhamedit alayhis salam, ose ata që janë viktimë e informatave të gabuara apo informatave selektive, guxojnë edhe provojnë me shpif dhe me enjollos personalitetin e Muhamedit alayhis salam. Ndërsa ne muslimanët e kemi obligim, e kemi detyrim pikëspari, detyrim nga imani, që ta njohim këtë burr. Dhe pastaj prej detyrimeve tona në ndihmën dhe kontributin ton ka shi Muhamedit alayhis salam, që mos të lejojmë të tjerët të informojnë gabimisht njerëzit për Muhamedit alayhis salam, po ne duhet të informojmë ata në mënyrë të drejtë. Dhe kur ne i informojmë të tjerët dhe e informojmë botën në mënyrë të drejtë për Muhamedin alayhis salam, ne kemi me jap një kontribut dhe shumica e botës ka mi fillu me njoft pejgamberin realisht dhe kanë me fillu me respektu, po pse jo edhe me dasht. Se ky shembull që e përmenda është shembull i pa përsëritshëm në historinë e njerëzimit. Subhanallah, tonat zezat ja ka bo, me vite ka qenë kundërshtar, natë edhe ditë ka mendu vetëm si me i bo shantazhe dhe kurtha Muhamedit dhe muslimanëve, dhe në fund pejgamberi alayhis salam e gjen forcën, e mund mlefin, urejtjen, hakmarjen, dhe don me bo mëshirë dhe e fal dhe ja fal edhe gjenazën. Dhe ky është pejgamberi alayhis salam. Ne këtë kemi shëmbëlltyr. Ne muslimanët kështu duhet të jemi. Ne muslimanët kështu duhet të jemi. Nga se tek ne duhet gjithmonë të mbretëroj ana e mëshirës. Wallahi ne i shiqojmë njerëzit me synin e rahmetit. Ne dhe na dhimë njerëzit. Ndoshta ndonjëherë nga dhimbja, ndoshta ndonjëherë edhe tregohemi pak të ashpër. Po neve na dhimen marë njerëzit që nuk vinë me i bo sejtë dhe Allahot. Neve na dhimen njerëzit që e hargjojnë jetën e tyre dhe jetën e tyre hargjohet në kotësi, kotë. Qëfar jetë është jetën e cila? Është jetën e natës ku deri në orë dëvona, deri në orët e hershmet me njëzit, njerëzit zhytën e dehen në alkohol. Zhytën e dehen në bigjazë. Zhytën e dehen në drogë, në kurvri. Qëfar jetë është kjo, ju lutemi? Qëfar jetë është kjo? Kur njeriu e baltos edhe e shkel dignitetin e ti që Allah e ka kriju, e humb anën e ti të arsyshme, ka shi familjes, ka shi grus, ka shi fëmive, ka shi prindve. Për ato, neve na dhimbe njerëzit
dhe i shiqojmë me dhëmshuri dhe sikur ne e përjetojmë knatësinë dhe lumturinë të cilin na ofron imani, na ofron lidhja jonë me Allahun te baraka ve taala, ne këtë knatësi dëshirojmë që edhe të tjerët ta përjetojnë. Më lejoni të përmendi dhe me këtë ta përfundoj komentin e Ibnul Qayyimit që i bën ajetit të parë që e fillum, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, nuk të kemi dërguar vetëm së mëshirë për mbar botrat, o Muhammed. Allahu e ka dërguar Muhammedin alayhis salam mëshirë jo vetëm për botën njerëzore, jo vetëm për botën e gjinëve, po edhe për botën shtazore. Një gru në kohën e pejgamberit e kishë marrë një macë, edhe e kishë mshelë të shpia, e kishë lidhë, asë nuk i qitë të ushqim, asë nuk e zgjidhte me aqel derën edhe me shkuajo me lyp ushqim, deri sa maca ngordhi. Kur ngordhi, pejgamberi a.s. tha, kjo gru ka me shku në zjarin e gjehnemit për shkak se e maltretoj këtë macë, Rasulullahi s.a.s. edhe për macat. Po, ne në botën e perëndimit sot kemi shoqata të kafshëve. Mirë po, këto shoqata janë formuar para 34 viteve, ndërsa Muhamedi a.s. ka thirë dhe ka bo thirjet që të respektohet dhe të nderohen edhe kafshët para 1400 viteve, kur kjo pjesë e Evropës dhe e perëndimit në atë botë ndoshta kanë qenë edhe të egër dhe kanë qenë shumë larg prej civilizimit dhe qytetërimit. Pejgamberi i pa një ditë në Medinë, në një mahall prej lagjeve të Medinës, do fëmijë ishin mledh, e kishin nxon një zog të vogël, e kishin lidh edhe e mërshin shej zogin. Me shigjeta e mërshin shej. Pejgamberi alayhis salam, më një herë tha, nuk bën kështu me bo. Kjo është dhunë, kjo është e papranishme, papranueshme. Fëmijët e vogël, jo me qëllim të keq, mirë po pejgamberi alayhis salam reagoi. Dhe në thotë Allahu dhul gjelal e ka dërgu Muhammedin a.s. ndarë për botrat. Vlazen, ne edhim edhe kujdesin e pejgamberit edhe për botën e ngurt. Pejgamberi a.s. në fillimin e islamit e ka pas një cung, një trung i hurmes, cung. Ka hypë mbi cung, si kur unë këtu ju më hypë në këto shkala, kur e ka majtë gjimon mi u falë njerëzve. Kur u rritë numri muslimanve, ka një njeri ka thonë, ja Rasul Allah, u rritë gjemati, ki nevoj zonit mundi ma lërg, ati ndërtoj tri shkala. Pejgamberi tha bën. Kër janë ndërtu në tri shkala, hypi pejgamberi mi shkala, filloj a i trungu i hurmes me kajt. La ilaha illallah. Trungu i hurmes i takon botës ngurt. Dhe ne si botë njërzore nuk kemi mundësit të komunikojmë dhe nuk e kuptojmë gjuhën e botës ngurt. Mirë po, Allahu bën mrekulli që pejgamberët dhe pejgamberi i atyre të delin në pah dhe në shesh. Filloi me kajt dhe me gjemu. Pejgamberi shkoi e mor trungun, e përgdheli dhe po thot pejgamberi alayhis salam, sikur mos ta kisha marr me mallëngjim këtë trungun e hurmes, s'do të kishte ndalur nga vaji deri në ditën e kiametit. Pse? Kishte dëshirë trungu i hurmes që trupi i ndershim i pejgamberit me hyp mbi atë trung. Do në thot, edhe bota e ngurt ka pas emocione karshi Muhammedit a.s. Ibnul Qayyimi thot, Allahu e dërgoj Muhammedin a.s. mbar për botrat, thot e dërgoj rahmet për muslimanet dhe për besimtaret, mos me pas në pejgamberin a.s. Allahu e din sa të këqi e të egër kishim me qenë. Allahu e dërgoj Muhammedin a.s. rahmet edhe për munafikat, e pat si e trajtoj pejgamberi kokën e munafikave. Allahu e dërgoj Muhammedin a.s. mëshirë edhe për kafirat, për muhusit, nga se ata kanë vdek ma shpejt, janë vranë në luft, dhe Allahu dhul gjelal do t'i denon ma pak ata nese në ditën e kiametit. Si kur t'jetonin ma gjatë, dënimi dhe adhabi Allahu do t'ishte me dhimshëm për ta. Allahu e dërgoj Muhammedin a.s. mëshirë edhe për ata jo musliman që nuk janë armiqësor e që jetojnë në vendin dhe në shtetin islam. Pejgamberi a.s. nuk ka pranu nëse një krishter, nëse një hebre, nëse një zjarë putist pranon me jetu në shtetin islam dhe i respekton regullat e shtetit islam, pejgamberi a.s. ja garanton jetën, ja garanton familjen, nderin, pasurin, madje edhe fen. Edhe fen krishterit ja garanton. Men katele muahida, pejgamberi thot, kush e vrat një jo musliman në vendin musliman i cili ka hi me bes, nuk kam janë di erën gjennetit.
Nuk kam janë njëherë në gjennetit. Kush i bën pa drejtësi një jo muslimani, krishter, jahudi, po që ka hi me besë në shtetin islam, pejgamberi thot, ana khasmuhu jo me l'kijame. Unë jem dhe dhun dhe t'jem kundështari i ati muslimanit në ditën e kiametit, pse i ka bo zulum jo muslimanit. Kjo feja jonë? Kjo është feja jonë? Alija radiallahu anhu u konë khalife i muslimanve, ka ngrit padi një jahudi për një prazmore të hekurit, prazmore, gjyksore luftës, dhe në gjykatën islame e ka nxirr khalifën, ka thonë prazmoria është e jemja, dhe në fund gjykimi ka përfundu në favorin i jahudis, dhe kur i ka jep drejt gjykatë si kadia jahudis, a i ka thonë tani e mora hakun tim, tani po du mu bo musliman, eshhedu en la ilaha illallah o eshhedu enne Muhammed e Rasulullah. Se kjo është drejtësia islamit. Dhe e dini atë ngjarjen e madhe në Egjipt, që do ta tregojmë pasi ta bëjmë një pushim të shkurtër nga pjesa e parë e kësaj hutbe. Allahu na falë neve dhe prindrit tan, Allahu na udhëzoft në rrugën e mbar, kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj, Allahu është falës dhe mëshirues. E kulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rasti është i gjatë, dëshiroj një pikë të shkurtër ta shpjegoj. Kur ka qenë i pari muslimanëve Omeri radiallahu anhu, guvernatori i Egjiptit ka qenë Amr ibn al-Asi radiallahu anhu. Djali Amrit është shliru një pjesë kogja e mirë e kontinentit të Afrikës. Djali i Amrit, djali guvernatorit, një dit ka dalë në Kairo edhe o tesh me një djali tri i cili ka qenë kopt, krishter, ortodox, kopt, edhe i ka thonë atë dalim vrap, hajde po dalim vrap, kush po deli parin vrap. Edhe ky krishteri kopt o dali pari, ja ka kalu këti muslimoni, ky pejinatit, babën guvernator, e ka marë, e ka re, edhe ja ka ruflokt, me që njërzu. Ky jo musliman, po qa me bo, plus djali guvernatorit. Po ky ka vendos me e kërku të drejtën e ti, pse është përdhonos digniteti ti si njëri, të khalifa i muslimanve. Të Omeri ka shkru telegram. Prej Kairos i ka shkru në Medine telegram Hazreti Omerit. Djali i guvernatorit tënd, qështu po e implikon dhe po e praktikon drejtësinë e fesë islame. Kur ka marrë vesh Hazreti Omeri, ka kërku urgjentisht. Urgjentisht ka kërku djali i guvernatorit me babën e ti, edhe me këtë krishterin koptas me ardh bashk. Edhe kur e ka fillu me hetu rastin, edhe e ka konfirmu se është e vërteta, i ka thonë, hadet dali midis rrugë, kime rreh këtë muslimonin, edhe kime arru flakt, e kime njërzu që është ka njërzu. Ha, këtë është, kjo është islami. Donë më bo carë, a ka cara mi ty. Pësaj nuk o musliman, ti s'mund është me shkel ato. Në fundaj e ka pranu fejnë islame. E ka marë hakun e ti, e ka pranu fejnë islame. Kjo është islami jo në vlazën. Kjo është islami jo në, kjo është Muhamedi a.s. Ne mburëmi, jemi krenarë, dhe nuk në vjen turpë. Dhe krenohemi me Muhamedin sallallahu a.s. Dhe flijohemi për të. Nësë është nevoja, do japim edhe jetën për to. Mirë po, reagimet tona ndaj ofendimeve, ndaj provokimeve, më thiri një miki imi në telefon një hoqë ndërum, tha, shteti Sërbis ka sponsorizu, e ka gjetë një person caktum me përkthy librin e fundit Selman Rushdiut në gjuhën Shqipe, për me kriju trazira. Ne, sigurisht, do të mërzitemi, po edhe reagimi jonë do tjetë i matur. Ne nuk do të provokohemi, pse dikuj po i pengon se qërë djemëteri, gjamia tona janë përplot me djemëteri. Universitetet tona dhe fakultetet tona janë përplot me djemë dhe vajza, me shamia dhe namazdi. Kjo dikuj po i pengon. Dhe dikush ka interes me bohala kom, që të kryohen friga, të ketë fobi, islamofobia është e fuqishme. Ajo që ka ndodhë, në gjarja fundit në Libi, dhe në gjarit që ndodhin aty këtu, janë të gjitha, shantaje, janë kurtha, janë hile që nuk po munden me përjetu se si në disa shtete islame mbas pranverës arabe janë bën ndryshime dhe muslimanët e kanë marrë timonin dhe ka ardhë një periudhë re, ka fillu një periudhë re në botën islame ku në Kombet e Bashkume i pari shtetit të Egjiptit del
dhe i thot ajetit e Allahut, dhe i thot hadithit e pejgamberit, dhe e nis në kombet bashkume fjalimin duke thonë, kush e don Muhamedin dhe respekton, ne e dojmë dhe respektojmë. Kush e armiqson Muhamedin dhe nuk e don, ne e armiqsojmë në kombet bashkume. E kemi pas mall me ndi fjalën Allah dhe i përmend ajetet dhe hadithet e pejgamberit. Ndoshta dikush thot, ne nuk duhet të emocionohemi. Po, duhet të emocionohemi dhe duhet t'i përkrajmë dhe t'i përgëzojmë iniciativat që vinë prej kësaj rilindje, se muslimanët nuk kanë me duru mo. Muslimanët janë kanë, muslimanët kanë fillu me e kërku vendin e tyre që e kanë në botë. 1.7 miliard musliman, 1.7 miliard ushtarë të Muhammedit a.s. Këta sigurisht se kanë me e marë vendin që ju takon në botë. Dhe do të jemi faktor, jemi dhe do të bëhemi ende më faktor, gjithmonë në kontribut të paqes, të bashkëjetesës, në kontribut të një bote që të gjithë do të jetojnë në paqe, do të ketë hapësirë, do të ketë liri të mendimeve të ndryshme, derisa nuk shkelen vijat e kuqe. E kur shkelen vijat e kuqe, atëherë vijat e kuqe zakonisht janë të minosura, janë fusha të minume. E toni atë hup dora, atë hup koma, atë hup cyni, atë hup krejt nuk e di. Po është mirë mos mu afru të zonat e minume, sa aty është rrezik. Dhe deri sa nuk cenohen vijat e kuqe, ne gjithmon jemi të hapur, gjithmon kemi hapsir për debate, për mendime ndryshe. Harun Rashidin Bagdad, i pari muslimanve, e ka thirë patrikun më të madh, armen, kishës armene, dhe kanë bo debate, madje edhe debate teologjike, për me tregu se ne nuk frigohemi. Allahu na ka thirë në Kur'an që të bëjmë polemika, të debatojmë me ithtarët e librit, dhe polemika tona dhe debatet tona të jenë në formën më shëmbullore, nga se ne dëshirojmë që të triumfon e vërteta. Andaj e keni bërgj ju djemë, e keni obligim të imanit të shprehni edukatën e Muhamedit alayhis salam, sjelljen e tij si na ka porosit, që të jemi shembull se jemi ushtarët e Muhamedit alayhis salam. Nuk duhet ta turprojmë Muhamedin alayhis salam dhe duhet t'i dalim në ndihmë dhe duhet t'i dalim gjithmonë në shërbimin ton të bëhemi argatet e kësaj feje. O Zoti jon, na mëson që të jemi argatet e kësaj feje. O Zoti jon, na mbush zemrat tona me dashurinë ndaj Allahut, na mbush zemrat tona me iman, na mbush zemrat tona me dashurinë ndaj pejgamberit alayhissalam. Na mëson që ta pasojmë dhe të ndjekim porositë e tij ja Rabbul Alamin. Bëj Kur'anin pranverë dhe freskitë të zemrave tona. Bëj Kur'anin dritë dhe nur për gjoksin ton. Bëj Kur'anin ilaç për shpirtin dhe mendjen ton. O Zoti jon, na fal neve, na fal prindrit tan dhe mbar muslimanët në ditën e gjykimit. Ja Rabbul Alamin, ndihmoj muslimanët në të katër anët e botës, ndihmoj vëzrit tonë në Siri, ja Rabbi, shpejtoje fitoren e muslimanëve të ehlus sunetit në Siri, ja Kawiyu, ja Aziz, shpejtoje shkatrimin e Esedit dhe ushtarëve të ti, ja Rabbel Alamin, inna Allahe ja'muru bil adli wal ihsani wa itai dhe lë kurba, wa janha anil fahshani wal munkeri wal bagi.